sai përket dëmëve në në këtë fatkeqësi, fat është që nuk kemi viktima në njerëz, ajo që është më kryesorja. Kemi vetëm dëme materiale, ku ka 2-3 objekte janë prekura nga këto vërshime, po si që shini edhe ju, ka një prurje të madhe të materialit që ka ardhur prej nalt, se ka ardhur një fuqi jashtëzakonisht të madhe. Është një material shumë si një lave nga vulkanit dhe gurës të ndryshëm. Për momentin mbrëm kemi kujdestaru, kemi bërë kujdestari si nga ana e jonë, se në bast në anë të komunës, në komunë është formu një shtap, operativ shtap i emergjensës, ku kemi marrë të gjitha masat që të jemi së më afër qytetarëve të kësaj ane, të tyre banorëve, dhe kemi bërë kujdestari për natën, që mos balë, mos në përsëritet e njëta që në përsëritet.